На пика ме падна на моя дните. Ама се даде. Но гмар не бяло. Ама ми се дадукат. Сите, ти сте по чем помче? По чем шум, але по чем на Германия, але... Сад е за Рджуми да диче. Се? Ке пун тијетер ти? Кур ту плиш. Але ти да е, имам ги шај. Јо, јо. Рджуми. Tani jemi në aeroport. Do i ke babi. Si ja kalove këtu? Shumë. Do të rish akoma apo do t'ikësh? Do të rish akoma. Do vetëm lek. Pa, mi ta mbili brenda. Ti jam të ti me një tësit. Hajde me një që atjetë, po tëra që nërë... 1 euro kemi. Tëra që nërë shumë shtrejtë. 2 euro, 1 euro e 50. E vajet, hajde ike. Ike. U shgënje Eva. Oj! Se pari ju e nga trova i herë rrugën, se humbita një dalje në autostratë. Edhe këta nuk më besuan që unë vërtet e dija rrugën. Po filluan duke menduar që do të çoja në Berlin. Ha, cola gjallë. Po. Ta si qa me bëndë, po filmon për bëndë. Zdim të gjajrin të kështu. Sa po erdha në shtëpi, rregullova, bëra pak punët, se isha vetë, përfitova nga koha që kisha, që ta rregulloja dhe ta pastroja shtëpinë. I përcolla prindrit, përcolla edhe një shpirt, një pjesë të shpirtit bashkë me ata. Gjithsesi ishte bukur. Ka shumë aty jashtë, ndoshta nuk i kam parë prindrit prej vitesh, kështu që unë nuk duhet të qahem dhe nuk duhet të mërzitem sepse këto kohë kemi arritur që të qëndrojmë shumë afër njëri tjetrit. Normalisht dëshira ime do të ishte ti kisha gjithmonë. Kush nuk e dëshiron nga fëmijët? Por dua të jem e lumtur me aq sa kam. Gjithmonë e mira nuk ka fund. Kam akoma më mirë, por të shpresojmë që të jetë vetëm fillimi, që thjesht të shtyr akulli dhe që ata do vinë prapë, do rivinë. Prindrit u kënaqën shumë sepse përveç faktit ne normalisht flasim çdo ditë në kamera dhe unë ju kam thënë, e kam punën këtu, jemi mirë, jemi në shtëpi, të mirë. Por është ndryshe kur nuk e shikonin vetë. Edhe tani që erdhen dhe pan që ishim në një shtëpi të mirë, e pan ku punoja, e pan si shkoja me Stefanin dhe më thanë që sigur na hoqe një peshë nga shpatulla që ta shikonin me sytë e tyre dhe të ishte më e prekshme që vajzën e kanë mirë, mos të kenë me rakë. Edhe kjo gjë i gëzoj shumë, edhe mua më gëzoj shumë, por normalisht nuk doja të xhiroja sa erdha në shtëpi,
sa u ktheva nga aeroporti, sepse ishte një ndryshim shumë i madh për mua. 4 ditë që ndenjë prindri, 2 ditë që unë vja nga puna, i gjeja direkt në shtëpi, në 2 ditë tjera asgjosha që në mëngjes, i kisha aty, hani mëngjes bashkë, dhe tani kur u ktheva, kishte dalë edhe Stefani kishte dalë dhe e gjeta shtëpin vetë, ja futa një nga ato të qarat e mia, dhe nuk e di arsyen, nuk e di arsyen, sepse 2 vite që nuk i takova prindrit, normalisht ishte për shkak të punës, sepse sa fillova punë dhe nuk doja që të krijoja asnjë lloj konflikti, se na duheshin lekët. Pastaj ishte Covidi, tani ama ne kemi të gjitha të treja vaksinat momentalisht, kështu që nuk do le shans të më iki pa shkuar në Shqipëri, qoftë edhe për një fundjavë, me makinë do shkoj, me makinë do vinë, unë madje në datën 3 shkurt do shkoj prap, nuk e di atë ju them, apo t'ja u bëj surprizë, ma shkruani në koment. Por duhet ta kuptojmë që sado që na them dhe nuk duam ta besojmë, nuk do t'i kemi gjithë jetën prindrit, fatkeqësisht. Ku ka më sublime, ku është të do më me sinqeritet? Ne fëmijët i duam prindit, e vërtet. Po sa e do prindi, sa na do prindi neve, nuk do t'a kuptojmë asnjëherë. E kanë thënë, derisa të bësh prind vetë, edhe pse ne themi homo, po, jam shumë e sigur që kështu është. Dhe dua që sa më shumë të përfitoj nga koha dhe t'i takoj. Ti ishte për mua, nuk do kisha, besoj shumë aty nga ju jashtë, që ndoshta jeni dhe emigrant. Të ishte për mua dhe për ju besoj, mendoj që po flas në emër të gjithve, nuk do kishim ikur kurrë nga Shqipëria. Nuk do kishim ikur kurrë nga ai vendi që flasim gjuhën e nënës. Sado mirë që të flasim çdo lloj gjuhë tjetër, ndjenjat që të jep gjuha e nënës kur e flet, nuk të jep asnjë gjuhë në botë. Sado e bukur, sado mirë të flasësh, sado perfekte të jesh, nuk është e njëjta. Kështu që kur nuk do kisha ikur, po që se Shqipëria nuk do na kishte tradhtuar. Pse e them këtë? Po sepse na ka tradhtuar. Na ka tradhtuar duke mos na dhën mundësinë për ta jetuar jetën aty që duam, duke mos na dhën mundësi që vërtet na takojnë si një qytetar i botës. Na ka tradhtuar me këta politikanë. Me këta politikanë nuk e di, edhe në vitin 2022 akoma nuk po ulet korrupsioni, akoma janë gjërat e padrejta, akoma ti nuk je i sigurt a do gjesh një punë, akoma të gjithë studentët bëjnë në universitete pa fund për çfarë, ku janë shkollat profesionale që qeveria ti mbështesi njerëzit. Unë jam shumë pro shkollave profesionale që bëjnë këtu në Gjermani. I mbështesin nxënësit edhe me lekë, shkon 2 ditë në shkollë dhe pjesën tjetër të javës në shkollë, në punë, më falni, edhe ka dhe pushime dhe me dhe lekët dhe imagino se qëfar avantajji është. Dhe jo të gjithë do dalin avokate, të gjithë do dalin mjeka, duhet edhe njerëzit e thjesht, punëtorët e thjesht që të bëjnë punët e thjeshta, por jo. Sepse në Shqipëri, ne jemi me shpresë të thyer dhe mendojmë, po të kemi universitet, po të kemi diplomë, ndoshta do ta kemi një mundësi të gjejmë një punë. Gjë që po thuaj se nuk e di në sa përqind të rasteve, në shumë pak përqind të rasteve funksionon, dhe edhe sigur të funksionon të, ne na shpresa se themi, oh, po unë nuk kam lek, nuk kam ik, ndoshta unë do kësha gjetur punë edhe në Shqipëri. Po thjesht duke u nisur që, po kështu funksionon këtu, se gjithmonë kështu rritemi, edhe piqemi, edhe plakemi me këto idera, që nuk e lek, nuk e mik, nuk bëhet, ndoshta dhe bëhet, por kjo është të jetosh pa shpresë. Kështu që e dua shumë Shqipërinë, e dua shumë Shqip të flasë, e dua shumë të rrinë në shtëpi, e dua shumë të kem familjen, dua shumë shoqërinë, dua të jetën aty aq të afërt, aq të hapur, të gjithë dalin jashtë, takohen me njëri tjetrin, jo e ftohtë, por Shqipëria pse? Përse na detyron të largohemi?
Nejse, se u bëra, të shikoni se kur fillon kjo muhabete nuk kam fundun, po mendova t'ju tregoja tani edhe pak dhuratat e vitit të ri që mora, me që është ditja e fundit e vitit të ri, për colla dhe prindrit. Videon e kam qiruar normalisht shumë herë më përpara, besoj se çdo postohet, sepse ditët kur familja ime ishte këtu nuk postova fare në mënyrë që të merja kohën e plot për ata. Okej, okay. Dhurata më e bukur ishte kjo çanta nga Michael Kors që më kishte bler Stefanin, shumë e bukur me këtë ripin e gjatë që edhe mund të bëhet e shkurtër. Ka një histori shumë të bukur mbrapa kësaj çantës. Ne ishim në një qendër tregtare dhe mua më pëlqeu shumë kjo, po e pasha të shumë shtrenjtë tash unë seriozisht të bleu unë këtë. Domethënë, nëse kjo ishte sa një rrog që unë kam marrë kur kam qenë në Shqipëri, edhe të marrë një çantë që kam punuar një rrog, edhe pse ndoshta me rrogën që marr këtu është okay. Por prapë, nuk jam mësuar me këtë të shme, kështu që e lash. Dhe Stefani bëri si kur donë të shkonte në toalet, e kështë e bler çantën, e kështë e futur në makin pa djenin time dhe madhuroj për kreshlindje. Më kështë e bler Stefani edhe një, më ka marrë një kështu kartë memorie për laptopin që është 2 terabajt, nëse nuk e fut kod me termat, po sepse më duhet shumë se më kështë ndo njërë laptopi për këto video dhe besoj që kjo do më ndimoj. Dhurata tjetër ishte kjo që pa që hëngra me prindrit, kjo që vendoset këtu djath dhe gjërat të ndryshme dhe futet të kjo makineria që të shkri dhe këtu si për piqet mish, na e bëri mami Stefanit. Dhe dhurata cool fare është një makin qepse. Një makin qepse e vërtet fare, sepse mami Stefanit është një roba qepse. Dhe e kishte parë që unë në internet kisha porositur këtë makinën qepse këshu si lodër thjesht sepse dua që ti shkurtoj vetë pantallonat e mia. Dhe pastaj më kishte bler një të vërtet. Dhe bashkë me dhuratën me makinën qepse erdhi dhe një kurs. Një ditor që ajo ma shpjegoj si të shkurtoja, si të ngushtoja, si të përdorja makinën qepse. Ishte shumë cool. Gjithsesi, okay, në qovë se ka në Gjermani ndo një vajzë që e do këtë, kjo prende, shkurton të shumë mirë pantalona dhe ngushton të shumë mirë, po unë tani kam këtë të madhe, kështu që këtë mund t'ja dhurojnë dhe njëri. Dhe motra e Stefanit më kishte bler një set për në banjë, me qërinjë, sepse di që unë bëhem, kam shumë dëshirë që të shkoj në vaskë dhe të bëj romantike dhe këtë gjë e mora nga motra e Stefanit. Jam shumë e lumtur që i mora gjithë këto dhurata, sidomos me makinën qepse, nuk e kam filluar, do bëj një video që t'ja u tregoj edhe juve dhe të shkurtoj, të ngushtoj ndonjë gjë. Aq pak gjëra sa më mësoja jo, t'ja u them dhe juve, pse jo. Shpresoj që ju ka pëlqyer videoja dhe këto video me familjen, besoj që kjo është e fundit, por unë u kënaqja shumë. Ky ishte një nga vitet e reja më të lumtura për mua dhe shpresoj që të vazhdoj kështu, shpresoj të vazhdoj kështu edhe për ju. Inshallah o Zot, çfarë njerëz që keni larg zemrës dhe larg fizikisht ju afrohen dhe të bëheni të gjithë bashkë dhe inshallah Covidit dhe distancës ti ke ardhur fundi në këtë vit, nuk i ka ardhur, po inshallah ti vije në këtë vit që të jemi prapë si jeta jone më parshme, të përqafohemi pa frikë, të testim pa frikë. Jam shumë e lumtur, jam shumë e lumtur që i kalova këtë ditë, jam shumë e lumtur që arrita që ti sjell prindrit këtu dhe pa diskutimisht që do vinë gjithmonë, kështu që edhe ju që akoma nuk i keni marrë prindrit, çfarë po prisni? Merrni prindrit, përqafojeni, puthini, nxirini, edhe nuk besoj se ka bekim më të madh për të marrë sesa bekimi që na japin prindrit. Unë ju puth dhe ju le takim në videon e radhës. Ciao.